Sot në Universitetin Ukshinoti në Prizren filloi edhe një vit akademik. Fillimi i vitit akademik 2016-2017 është vit i veçantë, nga se nis punën Fakulteti Shkencave të Jetës dhe Mjedisit, një fakultet i ri i cili ka qenë vizion i rektorit aktual të Universitetit Prizrenit, profesor Dr. Ram Vataj. Rektori Vata e shoqëruar nga bashkëpunëtorët e tij mori pjesë në ceremoninë e pritjes së studentëve të rinj në këtë fakultet, ku theksoi se si rektor e ka marrë iniciativën për themelimin e këtij fakulteti për të ofruar mundësi studimi në fusha me interes vendi, ku edhe studentët pas përfundimit të studimeve mund të inkuadrohen më lehtë në tregun e punës. Ndërkaq ai ka inkurajuar që të përkushtohen në mësime që në fillim të studimeve dhe kam besim të plotë se do të tregoni suksese dhe të formohoni si kuadër që do të shërbeni vendit, por edhe familjes suaj. Universiteti Ukshinoti në prizren studentët të rinj si vjeti pret me kushte më të mira në të gjitha aspektet, si para kushte për zhvillimin normal të procesit mësimor, por edhe në ngritjen e cilësisë për cilën gjë jemi duke punuar në vazhdimsi, ka theksuar rektori Vataj. Universiteti i Prizrenit tashmë është bërë një vatër akademike edhe për studentët që vijnë nga veri o i Shqipërisë dhe një numër që vije nga Maqedonia.